Dhjetra banorë të Justicë Administrative Nikël kanë protestuar duke bllokuar rrugën kryesore pasi kërkojnë rindërtimin e shkollës së mesme të bashkuar Ramazan Karaj, e cila ishte dëmtuar nga tërmeti. Edhe pse kjo shkollë ishte pjesë e programit të rindërtimit me financim të Bashkimit Evropian, ajo ende nuk ka nisur. Për këtë arsye, prindër dhe nxënës të kësaj shkolle kanë kërkuar rindërtimin e saj, pasi në këtë institucion studiojnë 455 nxënës nga arsimi parashkollor deri në arsimin e mesëm. Po 4 vite që është për shkolla dhe shkojmë në mësim me turnë në Fushkruj. Dim shkollë një po. E ku i qëmë shkollë? Për Shkruj. U qaj qëmë? Me autobus. Për sa vitës? Po 3 vjetë. Dim në dhe shi i dhjë dhe të qesh me qadra. Dishtë që të rrëtë. Unë jam klasë 6. Edhe dua shkollën time, dijen time. Aktualisht e bëj tek shkolla Bakusheviçha në Fushkruj. Në mbështetje të protestës së banorëve dhe nxënësve ishte edhe deputetja e Partisë Demokratike Andja Ulliri. Për faktin që shkolla e Njësisë Nikël, shkolla e bashkuar Ramazan Karaj, ka 4 vite e cila është shëmbur, sot është plu dhe hi dhe nuk është më shkolla që duhet ishte për 455 nxënësit e kësaj njësi. Kjo shkollë ishte pjesë e programit të Bashkimit Evropian për rindërtimin, ishte një projekt i cili pati edhe konsultim publik, ishte një projekt fantastik me kushte moderne, por në momentin që kontrata u lidh, shkolla u shëmb, pati një moment që kontrata u zgjidh dhe shkolla mbeti vetëm hi dhe pluhur. Për e afro 4 vitesh, fëmijët e zonës frekuentojnë shkolla alternative dhe e zhvillojnë mësimin me turne.